Të 100 vjet me qëtë sëllo pak sëllo sëllo. Jo, Allah i deve jo, faleminderit. Pse? Nuk jam maniken më sill. Jo, edhe një shi dynerit sillet, pa i sa maniken. Vëllai nga shka po të tham, një vjerë së korte, mirë të këka puna, po një vjeran si kë, vëllai rrezik. Rrezik. Ja pa zemrën, ju rujt Zoti, edhe seriozisht ju kom parë cjell. Muse kësa na jo m'ja ongër zemrën. Jo një pa zemrën të dyve. Po, kush m'ja ongër zemrën? Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Enver Haxholli. Enver, nga je Enver? Jam nga Marevci, jetoj në Prishtinë. Marevci, komune kujt është Marevci? Komune Prishtinës, edhe ka qenë Oh. shtet në veti. Shtetën veti Marevci, Po, a? Marevci. Po shkojna në shtetin e Marevcit, po s'pas na një. E, s'pas keni, po një. Ja, këtë botë njeri thot gjyshja me theke e shkreta, theke sot jetosh mëson. E Po, vërtet? shumë e vërtet se mas luftës dytë botnore, Po. lëvizja e Kaçakëve e ka shpallë territor të lirë Shqipënirë etnike. Bravo. Po, ka dalë një person edhe ka, i u ka thonë, ku e merrni krypen edhe gazin edhe prapë duhet mu bashku me troje tjera. Ah, Ngam, mirë e ke thonë, halal të koft. Qka ditën e sodit? Po dita sotit se kretë ditë të tjera të rëndomta, dolëm me pi kafe, me shëtit, me bashortin tem, edhe kështu si zakonisht. Cila është dhurata më e çmueshme që ja ke bledh dashnor, bashkëshortës se dashnorës? Po ka për mu, i dashnore jo. Jo, dashnore jo, po e kam E bashorte. bashkëshortës. Shka i ke bledh? Cila është dhurata më e madhe që ja ke bledh? Po e ka plot s'po di cilën m'ja cek. Po jo, po cilën veç një, Telefonin. Telefonin. Po. E shka t'ka ble bashkëshortja ty? Mu ma ka ble orën. O, cilën nalja e ke vnot? Sa pare ta ka ble bravo, ora e çmuar. Çka simbolizon ora? Ora simbolizon kohën. Kohën, bravo. E çka ka simbolizu telefoni që ja ke ble? Telefoni më ndëgju se është janë 10 motra edhe ka pas shef me kanë kontakt me Ah, unë e gjithë. keshe me ty. Po, me mu, por me mu jena na bashkë gjithë. Se as jenë punë ti. Ja, unë jam pension. So vjeçar je? Unë jam edhe pak i bëj 100. Një qenë. Po. Jeni pas të një qenë. Allah ja, shka pon gjatë këto? Unë? Ti s'pas ka asë një rrudh 100 vjet. Po nuk e di, ai dielli edhe ora po hecën. Jo, dilli hec, edhe ora hec nuk jo, ora ka një që mu munal, vëllaj që. Qëre munal, vëllaj munal. Që e të mjeshtri. Jo, do të me qu, po ti shkap mos po ngjet bardhëzhivës, Jo, që po ka s'përdoret. fytyra kështu. Absolutikisht asnjë krem, asnjë kurrgjë kur njetë se I përdor. ke kalu 65 Ja, ja. vjet vje. Ja. Asnjë sen se përdori, E hec. shka han ti që të mon në që të vi vitale? Unë ha si krejt shqiptar, buk, lang, speca. Jo, ke shqiptar nuk hajnë speca. Ja, po krejt, s'ka Jo, shqiptar që kone sa speca. fundit, jo, kone fundit shqiptar nuk po hajnë speca, mo. I kanë lanë, bukën s'pe hajnë se po thëjnë po trashmi. Ja, krejt shqiptarët 80% e hajnë langin, specat, bukën edhe kështu që edhe unë si ata. As kanë diçka ma ndryshe, a? Ja, po Po të 100 vjet me qëtë sëllo pak sëllo sëllo. Ja, Allah i deve ja, faleminderit. Pse? Nuk jam maniken më sill. Jo, edhe një shi dynerit sillet, pa i sa maniken. Allah hile, shka po të ma në qëtë vit trupit që e ki? Dashnia, Dash, pa dashni, e? dashnia. Dashnia për ka? Por, po dashnia që ko kam këtu afër. Seriozisht, hajde nuse? Qysh je? Mirë, faleminderit. Qysh je tu kalu? Mirë. Allah hile, shka ju man juve dëve kështu bashkë? So vjeçari je, më falë që po të veti. Burri, so vjet i ka? Problem, s'është problem. Po nashta s'është për me rëndësi mosha, po na nuk e bajmë fort publike moshën, Bro, ke viq burri, so vjet i ka, se s'për ty pe Po di pak që. i bëj 100. edhe pak i bon 100, E ti? 60. edhe pak 65. A pi thu që jo burrë, më fala, jo, je burri jam ajo, se 100 vjet jam marrë Ala i burri. Po, more, po. Kur ta di, po kur ta marrin vesh familja kësaj që i ki ti 100 vjet, thoj po na se kena dhënë nusën. A, po Une- të qa me ba, i Më ko. falni pak, ma herët veç e mata sheqerën, Po, edhe kujdes ta përshëndetem, sa mirë je. Edhe Po e këto e blete. mora e bleta në rast që me pas edhe me Po marrë. vallai mos e ble, jo, me në 100 vjet i paski, ai se ka Po, ne- dhënë zoti im 200 vjet, jo hajde hajde po jetojsh edhe 10 vjet. 110 vjet edhe tër Na E mendojnë ku me ditë atë nuk e din askush. Jo se din askush se ma nga të ki e gjeli sa këmishën druk. Një ndi 180 vjet është hala gjallë. Ja, pa ja një ndi, nuk ka në Po s'ka Kosovë. ko, qa ko lidhja, është ajo diçka krijesë natyrore që e ka kriju. Jo ti Lumi që shtë Zot. që shtë kë kështë pas një rrudhë në ftyrë. Ti vëlloj 200 pas ke me shkel. Po, po, veç Po, vëllai, jom po. nis, Veç jom nis që. Po më dhimën këshia yt. Që s'ka më të njoft kërkosh, kanë më thonë këtë kanë me di Na- këtë shtit gjallë. na- na- Është ta na- ha zemrën që është ka. No, është, nuk është problem. I halal ju ku. Sa fëmijë keni? Një djalë Një e djalë. kem. Ja vrit Zoti e u bëf një qytet Jo, prej tina. Amen. Lëndë goja. A keni martu? Jo, është në shkollë, është në klasë 12, është sportist, Ha. është basketbollist. Nusër edhe- keni me marrë me, me basketball, me, me sport apo Po, jo? Qysh, qysh e Dëshira pëlqen? jonë është po, po më varet që e pëlqen djali. Vëllai nga çka po të tham, një vjerë së korte, mirë të kë ka puna, po një vjeran si kë, vëllai rrezik. Rrezik. Po se ti po do kësh me e buta, kë, kë 100 vjet, kë s'pas ka me Po, tjekë po, por. qa me ba? Inshallah jemi gjithë me jetë gjatë. Cili është mesazhi ë edhe një para se më ardhte mesazhi cili ë i shpreh dashni ma shumë njëri tjetrit. Vallai kjo më shprej ma shumë mu. Unë e mendoj që kë mu, unë shprej ma shumë dashni. Unë e mendoj, Reciproke mendoj që është Mendimi kjo. jam është që ashtu. Jo, e mendimi mund- edhe mendimi i kësaj Po, është mendimi i e atëre ku kësaj. ka reciprok. Re- Normal që reciproke. Ai një rrok në njëherë. Ja. Jo. Po, rrok. Shpi me të me pa i dhem nuk ka, po nejse. Ja, ja. Pak mu i nuk pak. Ja, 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 ja. Që t'ja ke la djalit këpu. Ja, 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 Jo, ja. se kemi ato probleme falsote. Seriozisht? Sinqerisht jo. A është i, i zërshëm ë, në ushqime, në jetë tone? Absolut, jo me fat A është që... me kërkesat ndoja? Jo, absolut, jo me fat që nuk ka kërkesa. Absolut. Ke i pas ka 5 motra, apo të vinë Jo 5, jo po 10, 9. Nën Kjo është motra, 10. a të vinë nën mot, nën baldëskat, nën vllaznike ba? A ki vllaznik kështu pi babe Po pi i kam nanës? i kam 4 edhe Ja, ato 5 motra. nuk numërohen ato Ja, po, vllaznia, po. ja, bagjano. Ja, Po, ja, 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 ja. Vllaznia të të unë janë në rand të parë. Seriozisht? Po, po, po. Çka ju kishe thon baxhanaka këto? Po çka kam jo thonë, inshallah O, kanë baxhanaka ju ka ma gace vllaznia. Inshallah kanë jetë lumtur me familjet veta, me gratë veta, me fëmijët vet edhe Ama jo se te unë e vllazni sini, a? po shiqa vlla veç ai që të ka marrë nona, baba, vlla e motër, veç ata e ki, as kanë tjetër në botë s'mund me pas vlla. Shka ju kishe thon kunata në vend të motrave tua? Ai kunata son veni te motrat, a po e vërteta? Jo, absolut. He, ja vha zemrën, ju rujt Zoti, edhe seriozisht ju kom parë cjell. Mu se kësona jo m'ja ongër zemrën. Jo një vha zemrën të dyve, Po, kush m'ja ongër zemrën? unë ja vha zemrën këtë njerëzve. Ju rujt Zoti, jeni shumë të mirë, e inshallah çifte të tjera marrim mësim te jo edhe jetojnë qështu të lumtur. Inshallah. Se na ne të Inshallah, ndahemi. shi, shiqa, unë, unë jam edhe njeri i shkollum, jam njeri edhe, thash edhe ftyrë publike, unë i apeloj të gjithë njerëz që me pas harmoni, me pas dashni, me pas mirë kuptim, me pas një jetë lumtur se jeta është e shkurtë. E vërtet. ha. Edhe kështu që është shumë shumë e arsyeshme, ma mirë me, me pas një, një vepër, një element pozitiv se sa një negativ. E E vërtet. kështu që i lus gjithë gjithë njerëzit me me pas afërsi, me pas lumturi, me pas dashni, edhe me me dash njëri tjetrin. Farë mesazh ju kishe dhënë këtë shoqev ose këtë grave. E, Mesazhi im është që e, t'jenë qeta, t'jenë turta, edhe Po ku Të më arrin thoni ato qete që e dojnë. urtë, Kur burri i shkon 11 natës i del me pi kafe me një shoqe, e s'kthehet deri në 10 në mëngjes. Ku më koni qete e shkreta? unë s'm ka ndodhë për Po, vete, shqipka, ju unë ka s'kom ndodhë përjetu. halkeve, dhe mos më ka ndodhë, po njerëzve jo ndodhë. Inshallah, Po, po, inshallah po, kjo është Ama shumë s'ndodhen mirë i ato ke gjëra. thonë që me kanë qeta, mos veproni me Po mos dhonë. veproni, normal, kur je nervoz, mos veproni. Do të më qetësu. Allah, hine shka hani më jo që jeni që ka që të bu. Po unë tregova na hajna më shumë të bok lang speca dhe Peshqi, Ma shumë nuk e ka... E di që peshqit pju bajka që shtë të butë si uje, e Shoki, kuptova. shoki zakonisht e preferon peshqit. Këshyre, këshyre, shejtani. A nuk Shejtan. kallëzoj që që ha peshi. Po qa me peshk jam vetë. A, jo, më kështu po dukesh si balen. Ja, ja. E, ja va zemrën. Faleminderit, Zoti. E jo të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat të mira i sjellëm veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë, një çift i bukur. Faleminderit.